Unë jam Arlin Sulejmani dhe ju pëndishtë një intervjisën time në Choose the One. Gjë e parë që e bënë në mëngjes? Ha mëngjesin. Qëfar foto mbajsh në telefon? Një foto të fillit. Njëri u me ishtrejnët për ty? Primrit. Kusht nervozon ma shumë? Bazë dhe primrit. Sa fëmi do dëshiroje t'i kisha? 5. Bokserin që e ke ma shumë për zemër? Tajsoni. Qëfar të pëlqen tek vetja? Pëlqen destinimi dhe dëshira që kam për jetën. Por qëfar uren tek vetja? Inatin. Për ty, pa kënd nuk do kish lezet jeta? Shumë njerëz për zemër. A e fal tradhtin? Po. Detaj parë që e shef tek gjinia e kundërt? Energjia. A je xhelos në lidhje? Pak. A qan? Rrav. Fobia jote e ma e madhe? Do kisha. Së di. Qka ke bon këtë ko? Jam marrë me ushtrime dhe kam ushtru të tjera. Me këm do doje t'ishe në ring? Me kampion aktual të botës. Sa ke pat matematik? Mesatar. A beson shoqëri të gjinive të kundër ta? Jo. A shikon seriale turke? Jo. Sa e ke numrin e këmbës? 23. Gjë me shtrenjt që e ke ble deri më tani? Një vitur. Për cilën arsye kishe ndalë kohën? Gjëra të vlefshme si... Gjëra... interesante për jetën. A të pëlqejnë femrat me ndërhyrje estetike? Çto them? Varet. A të xhelozojnë? Jo. A ke pa fallë ndonjë? Për qef. A ke followers sa fake në Instagram? Kam mundësi. A ja ke pa hajrin karantinës? Ja kam pa. Nëse jo boksier, çka do ishe bo? Futbolist. A je bo milioner? Jo. A ke konkurencë? Plot. Kemi pa në ring me meshkuj, kur dhe dalish në ring me një femër? Me qëse s'po gjej tani mo meshkuj për Covid-in pasi gjendoj në femër. Qka mendon kur në gjitesh në ring? Mendoj vetë shpitore. A ta ka bëhet dikush blok në Facebook dhe Instagram? Po. Si e ndjejt? Pa koment. Cilën këshill ja thua vetes shpesh? Ja them vetes shpesh që të qohëm gjes edhe bi herët, që t'i mri gjitha planet që i kam. A ke mendu që shkruish liber autobiografik? Jo. Se? Nuk jam shkrimtar, apo mendimi nuk mund t'a shprejkë në shkrim. Apo gjenë ko për jetën tënde private? Shumë pak. Apo flirtojnë vajzat me ty? S'kam ko. Kur ke qenë për erë të fundit në një takim romantik? Para gjysë viti. Me cilin personazh njohur do kaloje 24 orë? Me çdo këngë që më përshtatet. A je mendje madh? Kështu thun. A kërkon falje? Po. Për çka je mirënjohës? Për veprat mira, për respekt, për gjithçka që ka lidhje me njerëzimin. Cili është gabimi më i madh që e ke bën në jetë? Pyetje rëndë. Zgjidhja feja. A ke pasione tjera për post boksit? Pasione tjera kam si... Veç boksit, sportet tjera kam qef në kotë lirë. Po,
si diçka tjetër, jo që tani. E kam shumë qejf punën dhe suksesin, që është i lidhet me boks dhe biznes. Çka do ndryshoje tek vetja? Do ndryshoja që të merrem më shumë me veten time. Vesi më i keq që e ke? Që bi vonë, flej shpeshe. Më mirë të lidheshe me një artista apo sportiste? Do kisha thonë sportiste. Çka ke mbajt fshehur nga prindrit? Asgjë. A i kshelon një femën vetëm se nëna jote nuk do e pëlqej? Nuk besoj që nëna do e pëlqente, që femën pëlqen mua. Dhe kush është e dashura jote? S'është. S'kam dashur që të them mund ta prezantoj.